Udhtimi drejt Korçës u kthye në tragjedi. Një mjet tibens ku udhëtonin 5 persona nga Kalimashi Kuksit, që banojnë në Kavaj, u përplas me këtë mjet tip Ford, pranë kthesës së Murashit në Librazhd. Benzi doli nga rruga dhe përfundoi në lumin shkumbin. Si pasoj e këti aksidenti, kanë ndruar jetë 3 persona, çifti i bashkëshortëve, 53 dhe 35 vjeç, si dhe një 18 vjeçar. Ata janë Elmi dhe Lona Keqi dhe Elis Sulmataj, ndërsa Elisiado Keqi, fëmia 10 vjeç i çiftit dhe 20 vjeçarja Ambra Lili janë plagosur. Ndihmën e parë dhan banorët e zonës. Ky është momenti kur banorët shpëtojnë fëmijën. Edhe me rapeva, nga po shpat një të vërda. Edhe të u përmullon gjithë, në shkumë atje, dhe të nga të bjallit që qitë që ishe peshen e. Me majtë në njëri tjetër, në zinë gjithë në lartë. 10 vjeçari dhe 20 vjeçari u dërguan në spitalin e Librazhdit. Fëmija ishte në gjendje shumë të rënduar dhe u dërguan në Tiranë për mjekimet të specializuar. Trupat e pajet të çiftit Keqi u nxorën me vështirësi nga makina. U desh ndihma e skavatorit dhe kësaj shkalla. Fillimisht nuk dihej sa persona ndodheshin në makinë, kur po tentonin të lëviznin benzin, doli dhe trupi i tret i 18 vjeçarit e mori rrjedha e lumit. U desh ndërhyrja e polumbarve për të nxjerr trupin e pajet të Sulmatajt nga lumi. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.